Të ndeshëm vëzër, unë sot do të flasë para jush për sprovat, sprovat duke pas parasi se sprovat janë sjellje hyjnore. Sprovat, do me thonë problemet, sepse sprova nuk është veç kur është keq edhe kur i ndodhë njeriu në një problem. Por sprova është edhe, si, për shembol, e ke pas rogën 500, kur të shofsh, ne i sërta ka bon 1000 euro. Minjëherë dhe sprova. Bile që kjo sprova më e keqe se ajo prej 500 ta kanë zbrit 250. Ajo më pak sprova. Ama prej 500 ta kanë bon 1000, kjo më shumë sprova. Dhe më thonë njeriu, në këtë botë sprovohet edhe kur ka të mira, edhe kur ka të këqia. Mirë po, njeriu duke pas parasysh se ndonjëherë me qenë, mundet me qenë nivel të moralit të lartë dhe sprovat i te i kalon më lehtë dhe më kollaj, dhe njeriu kur është nivel të moralit të dobët, aspektin e moralit shumë i dobët, atëherë me shumë probleme dhe vështirësi i te i kalon problemet që ndodhin, ose kur ka të mira, ose kur ka të liga. Mjeshtri kryesori kësaj bote është Allah subhanu e ta'ala. Mirë po, ka disa punë dhe disa qështje që vetë njeri ju mundet mi ndërtu, edhe pse sajrë pretendon që është mjeshtri mirë, me siguri e ka ndë një gabim. Me e thirë dë një njeri dë një mjeshtër prej bote, mi thonë, a ka mundësi të analizosh këtë punën e mermerit të gjamia jonë, a është nivel, sa ata që e kanë bon, kanë thonë nivel, 100% e kena bon. Kur të vjen ai thotë, valla, 70% është nivel, 30% e gabim. Edhe pse unë, valla, është një gabim se në jetë. E me thira tjetërin, e me thira tjetërin. Dhe me thonë, mjeshtri, khalik, on vetëm Allahu. Ta aj, asë një gabim nuk mund është me gjetë. Amo të se cili mjeshtër, sa do që pretendon që e ka bo mirë, prap se prap, aj tjetëri, ka me gjetë një gabim. Për posë se Allahu subhanu e ta'ala, asë kush nuk mundet me gjetë gabim. Të ndreshëm dhe zërë, e marim shembëllat muratorin që ban mur. Edhe ajo një lëjmë për mjeshtrit. E ban murin në bukur 100% tamam. Asë një gabim së një gjenë, asë kush në botë. A ma qaj, a mundet me di që kur rëzohet ajë muri? Nuk mundet me ditë. Po mundet me ditë kur e ka bën jetë me lijej domaqini, edhe këtas mundet me ditë. Se domaqini vetë se di se thot valla s'kam parë njerë. Kur të baj parë? Kur banë Allahu alem bi murad. E a mundet me ditë ai fundi ati murit kur vjen? Nuk mundet me ditë. Do me thonë këta punë kush i di? Pra paj me mjeshtri kryesori që është Allahu subhanu ta'ala. Si dhe qoftë, Allahu në Kur'an thot, kul, a entum, a lemu, e milla, a ju jeni më të ditur, apo Allahu është më i dituri? Të gjithë ne dim këtë përgjigje. Ne kemi dituri, ndoshta të bolshme, ndoshta dhe njëherë të mjaftueshme, ndo njëherë shumë, ndo njëherë heqë, mirë po prapë se prapë të gjithë ne dim se më i dituri dhe absoluti është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe askush nuk mundet me pretendu se din, ne mund me pretendu se di, unë e ma shumë se ju dhe ju ma shumë se unë. Po, këtë drejtë e ka njëri ju. Edhe plusat lavdrimin, pak valla thot, asë njësën ma shkon mu, kribuna. Ama askush nuk mundet me pretendu se din ma shumë se kriuesi. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa yes'alunaka 'ani ruhi. Jahudit që futët në Medinë kur është shpërngul për Islam, kanë dash me lujt nga pak me muslimanë dhe me pejgamberin Islam dhe i kanë thonë, a ka mundësi me të tregu për shpirtin? Pejgamberi Islam u ka mërzitë se s'ka ditë çka më thon. Allahu e ka zbrit këtë ajetin, wa yes'alunaka 'ani ruhi, do të bëjnë pyetje për shpirtin, thuaj qulil am qulir ruhu min emri rabbi, thuaj çështja e shpirtit i takon vetëm Allahu subhanahu wa taala. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, sepse unë shumë pak Allahu thot ju kam dhënë prej diturisë juve. Do thonë ne shumë pak të ditur jemi nga ajo që Allahu e din. Edhe pse ka njerëz në botë që shumë ditë. Ka koeficientin e diturisë
dhe zhvillimi trurin e kanë shumë fort. Bile ne si popull shqiptar në Ballkan e kemi një koeficient mesatar shumë mirë, shumë ngritur në aspektin e mendjes dhe diturisë që mund me përfitu. Koeficient do me thonë mesatar normal, apo pse shfrytëzim ka e prapa e diçka tjetër. Do me thonë, shumë ti mundesh me pas koeficientin 90%, apo du mundesh me kanë hajdut provokasa. Do me thonë, ketë koeficientin e mendjen e përdorë me vefë. A tjetëri veç me rejë, mu rejë, a tjetëri veç mu shajë. Jo, jam duke folë për një njeri që është i menqër, është i ditur, plus është në lezim e sipër, edhe të mira që e ka dhonë Allah ish i përdorë në hajrë, a se si në shërë. Thotë Allah, fela të dribu lillahi le emthal. Mos ju bëni Allahu Gjeleshanu shembuj. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sepse Allahu i din e ju nuk i din. Pastaj Allahu Gjeleshanu thot: Inna khalaqna al-insane. Ne kemi krijuar njeriu min nutfatin, nga një pik uji, amshajin. Pastaj ajo pika uji është bashkuar me një pik tjetër, nebtelihi. Pse? Për me sprovu. U fajalnahu semian basira, edhe kemi bon njeriun të dëgjon dhe të shef. E kemi kriju në të gjithë e dim krijesën si Allahu në ka kriju. Mirë po thot pse? Për ta sprovuar. E pas të thot atë njeri e kemi bon që të dëgjon dhe të shef. Allahu Gjeleshanu thot: Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li abudun. Nuk i kam krijuar njerëzit dhe xhinët për asgjë tjetër përposa të më besojnë mua. Do të thonë ne jemi të krijuar të gjithë që të besojmë Allahut subhanahu wa taala. Edhe rregullat normale që i kërkon bota, edhe janë nivel të duhur, edhe duhet me çun vend i çep. Dhe nga ajo që na ka ndaluar, ndalojmë vetveten dhe të tjerët. Thot Allahu Gjeleshanu në Kur'an: Inna salati, kul, inna salati, thua juaj dërguar, se namazi, vë nusuki, pastaj, prejre e kurbanit, vë mahjaje, jeta, vë me mati, jeta dhe vdekja, lillahi rabbil alemin, janë vetëm për Allahu të fëqiplot. La sherike le, dhe Allah nuk guxon askush t'i bën ortakri shirk. Thot: "Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Me kët jam i urdhëruar, edhe un jam muslimani i parë në ftyrën e tokës. Kështu Allahu dhe Shani ka zbrit këtë ajet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirpo, këtë punë me realizu. Kjo ajet o përthama. Çka o përthama? Namazin, kurbanat, loj, kurbani për Allah, jeta janë vetëm për Allah dhe vdekja janë për Allah. A ka diçka tjetër është aksaj? Ska. Po hajtë të zonë kështu. Nëse namazin nuk e banë për Allah, i musliman, nuk i musliman. Po nëse kurbanin e pretë për hirë dikuj tjetër, a i musliman, nuk i musliman, si ke banë shirkë. Po jetën me e banë për hirë dikuj tjetër, a i musliman, nuk i musliman. Po me vdekë në emën dikuj tjetër, i musliman, nuk i musliman. Do me thonë, kjo jetë që nga përthama. Këta shta punë që i përmendem këta jetë, për mi qunë vend. A duhet me pas sabër, a nuk duhet me pas sabër? Po, duhet me pas sabër. E dita, mrenda kësaj, duke i qunë vend ta, a ka mundësi me ndodhë sprova? Ka mundësi me ndodhë sprova. Allahu Gjeleshanu thotë: Kullu nefsin dha i katul maut. Sprova e parë. Se cili shpirt do të ashion vdekjen. Wa nabluwakum bish-sharri wal-khairi. Edhe do të ju sprovojmë pastaj me të mira dhe me të këqija. Fitne. Sepse edhe e mira dhe e keqja janë fitne. Wa ilayna turja'un. E pastaj ju të gjithë të ne do të ktheheni. Do të thonë edhe vdekja i ka sprovat e veta. Kështu rendi. E dyta. Wa likullin darajatun mimma amilu.
Por si cilën vepër që e keni bo, ka shkall. Veprat nuk janë të gjitha njësoj, janë shkall, shkall. Wa ma rabbuke bi ghafilin amma ya'malun. Dhe mos mendon diku se Allahu xhëlalu është i pa informuar për punë që ju i veproni dhe i bëni. Allahu xhëlalu është i informuar. Hollësisht. 100%. Por të gjitha veprat ne që i bëjmë, ata që i planifikojmë, edhe të gjitha veprat ne që do t'i bëjmë pas 100 vjetëve. Edhe Allah e din edhe ata fëmijët e tonë që ende s'kan lind, edhe fëmijët e fëmijët e tonë, ende nipat e tonë që ende s'kan lind, qka kanë me bon, si kanë me bon, si kanë me pas jetën dhe si kanë me vdekë. Allah e din, ama ne nuk e din, por asha kemi njerës. Diçka pak ma shumë me dit, duhesh me konë dikush. Mirë po njerëzit, nuk ka mundësi me dit gajbin. Gajbin e din, vetëm Allahu subhanahu wa taala. Këto, kërë janë pyetje fjalët që i themi gajb, ka loj loj sekte në botë që pretendojnë që e din gajbin. Ata kanë thonë, ne dim gajbin, e dim atë të fshehurin. Gajb, fjala gajb dhe me thonë, diçka e fshehur për njeri jënë. Për shembol, a e ti gajbin tja? A ka gjinë këtu? A e ti gajbin tja? Po, si ta mërmendja, për shembol, kur mundet filani me vdek? Allah, a ki gajbin viran ta? Po gajbin a gajb, shta i ran të let, a e di a si di? Shukur a i, në Sudan ka dervisha që thonë e dim gajbin, ka Turkija më dijet, Turkija më ketë. Lojet e dervisha i vikati si të hinsh në drejne minherë vuhuhu e të shku të amena ma shumë huhu të bo e kur dalë që atje hataj në krin në kofim e sirin hënes tjeri zhen dhe më thonë me të vërtet janë ndoshtë një 500 loje edhe këta disa për tjene pretendojnë që e din gajbin. Në Sudan unë këte kam përmend por gjemati e shok kodo 3 do përmend dhe një Sudan një hoqë, Sufi, që flëtërojnë, ka shku në Saudi, në haqë. A i gjematit vetë i ka thonë, unë flëtërojnë, në natën shkën qabë, e bëjtë tavafin e këthejnë. Opa, sa kolaja. Këtë njëzit ja, ka 1.000 euro ja, apit me shku në umre, me po tavaf, a i flëtëran. Për në ka zove që shumë, me flëtëru, që e ka një 500 bile malirë. Shkojnë a me, hip në ato qeve, dhe kipa të filmat, tap në qeve dhe lip në qabe. Ta vafin të shpija, iqë, ale gruja se dibile ku i kam. Ku ke e, vola e bona një kruk. Ku me një kruk, qabe me jam kanë. Para me të e, mi thonë të shpija gruja që jam kanë qabe, ku flu këtë ru, ku marrë në valaf desët, në sves bi abitet. Thotë, ba, ane, ti pas ke shku në qabe, si të flu të rua. Si dhe qoftë, të janë Sofi, edhe vëllohi e vërtet ose mire me këta punë. Ki ka pretendu që flëtëron e kështu edhe kure ka thiraj Arapi Hoxha nga Lusuneti dhe Gjemati cili nuk flëtëron i ka thir shumë misafir o gjallar edhe këtë e ka thir ndrejt edhe kretve pulën orizin mbi atë pulën mbi oriz a këti sufis orizin, po ama pulën në roriz. Edhe kisë të si di. Edhe ato ketja nisin me hanë, këti oriz me pulë, ma interesantë se sa veç orizin. Dhe me pasin e një kaj makqin, ala ma mira. Kërë e një tre saat dhe ka mejtë, mira më punë. Edhe ki duran edhe i thotë ati, ja shek! Shqip për e thamë. Thotë, pse krejtve me pull, mu pa pull. Likulli vajt dhe gag, e në bidunit dhe gage, kështu dhe gage i thonë amije pak se, dhe gjetun, o në gjuhën arabe fusha, gramatik. Ama këto e gjiptas, së të nesë në dhe gage, gjën e bën gë. Thotë, ti atje, fluturane, bane, zmanë, gajpin thue tja, nuk e she pullën në rëriza. Ja, dhe të falë se pa na ditë, e po atër ma i si se she pullën në rrisë, më sfrytëra shumë se po bjën dikonit. I ka dosh mi ka zunë që të filozofia të tuja lenja unë. Si do qoftë?
Allahu Xhelaluhu thot hum derajatun inda Allah. Të gjithë njerëzit janë shkallë të Allahut, nuk janë nisej. Wallahu basirun bima ta'malun. Allahu është do më thonë Allahu e shef atë që ju e bëni. Wallahu basirun i vjen shqip që Allahu Xhelaluhu e sheh atë që ju e bëni. Pastaj thot e hasiban nasu en ju treku, a mendoni ju si njerëz se Allah do t'ju len en je kulu amenna, që ne të gjithë themi kemi besuar, wa hum la juftenun, e nuk do s'provohen. Para mendoje u kujtosha une dje duke arë për rrugës ma ato shokt, ma ato zalart bisedoshim qëfar s'provove sirianta pasha Allahini. Meretin mate në vak pak, në peshore, sproven ati dhe sproven tam. Ne një diafe patëm, në luft. Ne, se 6 muj ke, po ajo lufta direkt, ndoshta një muj ka zjatët. Sprove vogël, u habitëm, zdishim ka me hik. Ketë ku manova shkup. Ne, ku ndola, dhe, këshkojnë e vëlla, të jo, hava në nejra të hik. Ku të unë jam të hik vetë. Ajde, pse sprova, po. E se cëllit tash, kur do me ik njëri, valla, une kisha luftua më fmit e vogli, kam, hajtë se fmit, si në të thonë, mi më luft, ti hajde. Fmit, lene se Allah i runë, hajtë se ti si runë, është që. Se ene, si konë luft edhe në kafe, gjithë ditin i runë fmit. Sa argument, argumenti do, pëse e sufije, di më supon sufibin. Thuj, valla, be frikë në unë, a ma, isha Allah hi ka dere, sa dhe ka se apë shumë pare. Ose une, valla, frikë në sjam për gjihat, ama isha Allah hi ka dere namazin gjenet, se shumë namazdi, u bon. Unë e kam përmendë, siguraj sahabi, kërë shku ja Rasulullah, mi të rego tre vejpra që të qenë gjenet, aja ka përmendë parën vejpër gjihadin, se i ka konë frikaca, ka thonë, më shpja mushi menën. Apo dhe mi ime në gjenet, po, vejpra me madhe dhe me rënsishmo, gjihadin rrugë të Allah. Dhe ashtë ta me thonë që, qëfar sprova ata? Pastaj, qëfar sprove në Afganistanese, qëfar sprove Irakianët, qëfar sprove Libianët, Egjiptas, më thonë, në protesta, dule një vrajti shteti, neve ne policë të kemi caktu policë, kemi caktu shtare, edhe dalëmi në protesta dhe ato paprit ma zvinë në vrasin, për shembol, 5-6.000 vetë. Në shtetet demokratike nuk dodhë kjo, a në Egjipt ndodhë. Ama ndodhë i ma aminin e shteteve demokratike me folë drejtë. Para mendoje, më ndodhë Gjermania, jo. A, si e më ndonë, jo? Më ndodhë Gjermani, grë shteti, për shembol, shteti, mi vra 5.000 protestuas. Pa marë parasishe e kanë tamam, e se kanë tamam. Shëmë të thonë, protestuasit në gjenet kanë mishku. Që edhe ato e kanë gabim. Amo nuk vritën me beten, ka 5.000 vetë, popull të tanë, duhet i. Nuk vritën ato. Sa se këmë bronë halën, duhet ka pak politikë, sa për japa nejna, po këthej prapë, di. Që se di, diri sa duhet me qu. Me ndodhë, për shemë në Gjermani, me nërqon bota, së pranohet në shtetin. E në Egjipt, se pranohet, pranohet, se musliman s'duhet me fitu kri punë. Më se qëjma shumë. Tjetra, Allah Gjeleshanë thotë, uëlekat, fetën në ledhine min këblihim. Ne i kemi sprovuar ata që kanë qenë para jush. Loj, loj populli, dhe loj, loj njërët njërzive, loj, loj smundje, loj, loj sprove. Fele, lemen në Allahu ledhine, edhe letadina ta të cilët sadeku kanë qenë të drejt dhe besnik dhe Allahut, veleja lemen në lkethibit, edhe letadina ta që kanë rejnët për Allahut, dhe nuk kanë qenë besnik. Do me thonë, ne tash që, pazon, që falemi, dhe ata që nuk falen as pak. Ne e dim që Allah në sprovon, po, ama edhe ata letadin që Allah kam i sprovu. Dje nohër, dolem pak, një këndi, e falem i këndi. Jo, bile se falem i këndi, sa ato e nes një të shumë interesant gardh edhe e bona një jetë me të regu. Vëdy, njëri ka së shkonë, shka së mësën. Ata 11 gjamija në qytetin e Ohrit, si pas informatave, inshallah, ta se ka bëjë. Po, për një gjami, pëse e shtoj e pakësoj, nuk o problem. 11 gjamija, se sa la gjami në Taravi, ka një safë, a një këndi, hitë së falet. Në ato gjamija, i këndia dhe... Po, me një gjamije falëshin drekën, këtë ohri, a me një gjamije falëshin i këndia në këtë ohri. Pse, se s'ka gjemat.
A ne, duhet të gëzuar me kena. Shive për shembull, mashallah, 100 vjet, ndoshta më shumë, nuk i di. A kur e falem namazin në fund, para mendoje, me pas 5 vjet. 5 vjet e një dicull. Njoni qesh, njoni kal ka pak. Edhe ata i kindin kur e falshin në gjahë saati. Jo në vakt, e vanojshin pak. Pse njerëzit da përpuna, edhe umlisin do të lebe, këtë haqallar të orit, që më interesant, gjisore e para këtë regojshin, këndojshin mukabele. Ama këtë ohëri u të bun gjami, e në prapë gjami janë gjisë. Jo që s'ka musliman, po një dime vetë i kjenë likjenin e ohëri të lajtë, një 3-400 a 500 të hanke të pina për kafe, edhe në duke eci, u thashe dhe o gjallarve, thashe që këto, për ato jo muslimant, sa probleme, di, si kështë të thonë shkijet, gabimet, di, sa lafi mirë, jo muslimant, ato e kanë gjenetin e vetë, ku dumit shkin, apo për këto muslimant e tane, di, e në Ramazan edhe u knasin të hanke, edhe unë i thamë lalë pak, thashe valla qëto si ti në gjenet, ne vësë me gjendë në gjenet tjetër se me këto s'mundon. Ne son fera ne për hirtë Allahu tash sprova pa buke, pa uje, sinte poshte, gjel vesh, mos dëgjoj muzike, mos prekje haram, mos kele haram, aj vla haram gjithë ditën, edhe pastaj, unë e zemrën e pastër e kam. E në umet t'in gjenet, valla, mos nga pa me t'pase, e di mos in gjunama në shpull në gjenet ta, nëse ka mundësi që të mendoj. Edhe pse nuk o kështon. Tash, isha Allah, Allah ju dhëzën ata. Jo, do me thonë qëfar sprova, unë i përdu me e lidhë se sprova, ma gjëru njëri o sprova, po, edhe, ama o i badet, a dhurima, se cëllë i badet pa sprov, nuk ka kuptim. Për që e vëllë shkën haq, vëllë o gjënë dzeft, e po tash, e sprova, për a qëka ka thonë haqi për gratë o gjihat, o sprova në vete, ose qatë jo sprova, vëllë o i, me sapin 20.000 euro të shka mi dhane, pa sprofa dhe zekjatja sprofa, ma i badet, Allah në qënë gjenet me qatë vejpër. Dë më thonë, edhe punët e mira kër i bëjmë, sprovohemi. Por edhe gabimet, kër i bëjmë edhe prapë, sprovohemi. Allah subhanahu wa ta'ala thot, inna gjallna ma alel ardi zine. Thot, ne kemi bon, qka ka në tokë, bukuri, zbukurim, krejt puna është e bukur. Leha li nebluehum. Do me thonë, kësoj botë, ja kemi vëndu një bukuri, pse? Që t'ju sprovojmë juve. Ejuhum ahsenu amela. E si t'na sprovojmë e nevalo, cëli për ju që do t'i bon veprat më të mira. Do me thonë, cëli për nesh, ka me qenë vepër mirë. Edhe ka me qenë për njerëzëve që ka me gabu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, jeta e kësaj bote është e ëmbël. Inna al-hayat, ta mundohna për arabisht, fi hadha dunya hilwatun khadira. Me të vërtet, kjo botë është e ëmbël dhe e këndshme. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala do t'ju bëj më këmbës juve në botë. Sikur që nga ka bo me këmpës në botë. Dhe për të parë se si do të veproni dhe si do të punoni. Nga dy punë duhet më urujtë, se cili. Nga dunjaja edhe dita nga gratë. Kështu për nga mështë në më ka thonë, nuk e shtoj asë nuk e paksoj. Se cili për nëshë duhet më urujtë nga dunjaja, nga të mirat e dunjons dhe nga gratë. Tash, kur të përmendën gratë, nuk janë këtë mini thes. Ama shumica e grave, dinë edhe me gabu. Për aqka kjo rasisht, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë edhe shumica e grave kanë me qenë gjehennem. Pejgamberi sallallahu subhanahu wa ta'ala thotë, Alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allahu është ai i cili e krijoi vdekjen dhe jetën. Do me thonë njerë thotë vdekjen, pas ta jetën, li e bëlluekum, e ju kum ahse në amela, pse jetën edhe vdekin, që ju sprovon juve,
cili është vepër miri. Mes me qenë vdekja, a ka problem, a ka defekt? Ka defekt. Pse nuk mirët vesh kush ka qeni miri, kush ka qeni keqi. Mos me qenë fundi i vitit shkollor, a mirët vesh kush o me 5, kush o me 1? Nuk mirët vesh. E në këto me 1 a vesh lefdron, dhe valla në undi, valla në undi, e në fund, fem fundi, valla unë e dija, se i zot jam, dija, haj bere që atë të shofmi. Valla më ka hupë, se kam të shpija, më ka lakme, Do me thonë ti me dishkane, lenat mu. Se aj që jo me 5, e ma me vetë, ishtu në gjikse më nëmë, diplomë dhe kur të hejtë se me 5, aj që jo me dishkë, valla, ka, diçka ka me mështjelë, veç mës me të regu. Edhe anë sprof kjo, po sprofa. Se nëndë muje në fund të shofim. Edhe kjo dë një, ka vdekje dhe ka jetë. E ty qka dush banë? Banu i mirë, banu i keq, falë, musë falë. Aja e drejta jote. Ama një ditë, ketë këna me dalë para dhe dhe këna me po, kush është i miri dhe kush ka qenë i keq. Thot, Allahu Gjeleshanuhu, ولا نبلونكم حتى تعلم المجاهدين do t'ju sprovojm juve derisa ta din ata që bajnë përpjekje dhe përpiqen fort minkum wasabirine wa nablu akhbarakum do të thon ata që bajnë përpjekje mujahidin do të thon mujahid fjala shkip përkthej përpjekje tash apo përpjekje me luftë apo përpjekje me agjerim apo përpjekje duke mos pa haram Allo gjihadi tonë, epshi o gjihadi më i mafë. Se shkon gjihadët, ju asë një afë, se një banë trapë, trokë, snajperi, vdice, Allah isha Allah ta pranon shetë lëkin si pas njëtit. Ama epshin, 60 vjetë du shmerujt, 70 vjetë, 80 vjetë, siri, nuk ka një afë, di afë, një mujë, e 5 mujë, e 5 vjetë. Dhe me thonë, gjihadi për pjekja, nuk ka vetëm me shku me luftu. Po përpjej kjo mës me ranë haram, përpjej kjo mës me ranë zina, përpjej kjo mës me po haram. Du me thonë, loj përpjej kje dhe gjihadi kemi ne. A gjihadi mëj problem që duhet me mbrojt vetën o gjihadi i nefsit, i epshit. Edhe duhet me bon sabër, e për me arri qëlimin, me bon përpjej kje në veprat mira, duhet me bon sabër. Aj që zman sabër, vinë, që i mund të ravi, lidhët, i falë ka të rëgjatë të ravi edhe po shembol, hajtë ta marë shembol më muë shumë ka dalë ki, thujmë më shpejt shembol më të e marë vi por imamin, edhe si i falë ka dalë të ravi të shtashti selamu alejkum, me pas mundësi e se marë në të falë, thotë, duhe ma shpejt pak se edhe tash mu, thuj Une, ajë se i thamë, unë ofës e në pak ma gjatë, tha. Se shumë ka dalit e falë, e në pak ma ka dalit, shumë shpetit e falë, e pak ma ka dalit. Do me thamë, po du me lidhë që edhe namazi ka sprovë, edhe namazi o sprovë në vete, ta shofim se i sa bërli. Unë jam musliman, unë ka dalbe, musliman lëgje e hetohet, ti mësu sa bojnë me falë 6 minuta dhe drejken 4. Hajtë të shofim një sahat kërë të falimi. E kërë të falimi një sahat, unë e hikin e juke, një shpjashtë. Pse, pa qajtë muslimanina, me folë drejtë. E muslimanina, a mos sinet, a hazjap, ka dalbe sinet, a sinet, dhe një sinet, du të me që në vend. Dhe me thonë, me që i batetin në vend, me regullon sprofë në vete. Ama qajtë sprofë ka nevoj për sabër. Ma gjeruon sprofë në vete, ama qajtë sprofë ka nevoj për sabër. E kështu me lakë. Allahu Gjeleshanu thot, e lem ta'lem enna Allah ja'lemu ma fis sema'i wal ardi. A nuk e din ti se Allahu e din që ka ka në gjell dhe në tokë. Inne dhalike fi kitab, edhe ajo është në librin Allahut, inne dhalike ala Allah jesir. Edhe për Allahu Gjeleshanu është kretë kjo punë e lehtë. Dhe më thonë, Allahu e din që ka ka në gjell dhe ka në tokë. A shumë që është tjeve, Allah, pak me analizu ne, du të mu kujtu pak. Njëri ju, muslimonit, që këta jetë, me analizu pak mirë, nuk vanë gjëna. A ma se analizojme, që ka të me thonë? E lem ta'lem, enna Allah ja'lemu, ma fis semai wal ardë.
A nuk e din ti o Zot ni se Allah e din atë që janë në qiell dhe në tokë. Do më thonë Allah mu më shef krejt veprat, çka i bëj dhe çka i mendoj, çka i planifikoj. E po si që më shef Allah, pse bëj gabim unë? Se nuk kam sabër, për çka të bëj gabime. Do më thonë duhet njerë mja njës prej të sabri, për atë çka këthot. Ja e ju helledhina amenu sta'inu bis sabri, oj që këni besuar, njëherë boni durimtar, o sala, e pas ta i falëni. Sepse Allahu është me sabërlit, thot, nuk është Allahu me namazlit, thot, inna Allah e ma sabirin. Pse ka, pos mësi me thonë, Allahu është me ata që falën, nuk ka thonë. Allahu është me ata që bëjnë sabër. Pse se ajtë që bëjnë sabër, kritë pun t'i kanë regullë. Me namaz, me agjerim, me haq, me respektin dhe i prinderve. Ajtë që nuk ka sabëra. Ajtë sa pajtohet me nonën, i dhënohet me babën. Po i s'ka sabër ajtë, që si tip jo, që thëtë, Allah une, që si asgani jam me njonin, mora me gani i dhënum. Une që shtu Allah im ka farë, thëtë tip jam e di, une ku ku mëni. Edhe njëri kur hinë fil, që shtua? Pse ki s'ka sabër? Në njëri që s'ka sabër, namazin se falë, zëqatin se hepë, në hasë në shkoj thëtë, une një mujë se në bajë valla me qëfar mës njëri. Se s'ka sabër. Du më thonë, kretë problemi lidhët të sabri. Në qëfështë kemi sabër, sprova të te i kalojmë më lejtë. Ha? Ai që ka sabër, i lajmërojnë. Mi thonë, ka vdekë, djallë se vajza. Inna lillahi wa inna i lehi rajiun. Ai që s'ka sabër, hu të gjumë ka dera, hu, oj, ka mu vra, ka mu mitun, ej, muë më ka ndonë. Pse kushiti? Muë, kush, hajde ka zëmë kushiti. A mund është 6 minuta më nejtë pa frimë? Jo, kur gjonsi? 6 minuta pa frimë zënë rritë. A mund është me i në rujtë, 10 metra në rujtë? Jo, pse veshtë petëllë të asë. Po kur gjonsi? A mund është me flëtëru 10 km në altë, pa i balonë? Jo, kur gjonsi? Unë e di kush jam. Ti këvalla kur gjonsi, po ti se di. Pse se njeri ju që s'ka sabër këtë punë, nuk mundet me di. A i që ka sabër, shumë kolega. Allahu më ka marrë djalin apo më bëj sabër. Po vajzën, po babën, nanën, po shokën, po më bëj sabër këtë punë. Do të thonë, kjo duhet me na lidh pak me sabrin. A sabri edhe Ramazani janë dy punë të lidhura shumë ngushtë që duhet më mundu mi qunë vend. Të dashur vëllezër, edhe një dy ajete i kam edhe do ta kri për sot. Thot Allahu dhe leshan, nuk mundet me shpëtu askush në botë pa u sprovu. Unë jetë pak i gjatë, në të dëgjën të përkthej. Allahu dhe leshan, në Koran thot, elif lam mim, da nuk përkthejet, e hasiben nasu e ju treku, e në të kulu amena wa hum la juftenun, a do të mendoj njerëzit, edhe do të lihen njerëzit, pa u sprovu, edhe duke thonë në besuam, mirë pa ta nuk u sprovuan, ja, nuk mundet me ndoshtë. Allahu thot, Walaqad fattana alladhina min qablihim. Ne kemi sprovu njerëzit që ka popull që kanë qenë para jush. Fale ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Edhe me sprovën që kemi bën. E kemi vërtetuar kush është besnik, kush është sabërli, wala ya'lamanna al-kadhibin. Edhe kemi vërtetuar kush është njeri që gënjen. Qoftë ama hasiba alladhina ya'maluna sayiat. A mendojnë ata që veprojnë vepra të liga? An yasbiquna, se do të në kalojnë neve që bëjmë veprat mira. Sa e ma jahkumun, nuk ka mundësi njëriju që është vepër keq me atë kalu ati që është vepër mira. Dhe pse sa do që ki mundohet me pare dhe me forcë me atë i kalu. Men kane jergju li ka Allahi, a i njëri i cili e donë takimin ma Allah subhanahu ta'ala, fejn e gjallë Allahi le atin, le ta din se e gjelin dhe sekundin e ka afer, wa huwa as-sami'ul 'alim, sepse Allahu xhaleshanu dëgjon dhe është i gjithdijshëm. Wa man jahada fa inma yujahidu li nafsihi, ai që bën përpjekje, le ta dinë se ka bën përpjekje për vetvete. Ai që bën xhihad, ka bën xhihad për vetvete. Pse xhihadin, nëse bëjmë xhihadin, Allahu i ndihmojmë. Çka ka lidhje Allahu me xhihadin tim? Xhihadi im është për mua. Qoftë në luftë, qoftë në Ramazan, qoftë me prinderit, qoftë duke më spa haram e kështu më rafë. Du me thonë, gjihadi im, qka këtë bojë më Allah? Asë gjohë, Allah, dhe lëshanë, pëse shkën gjihad, a fitana?
Jo, valla nuk fiton kur gjo. Pa hump, po nuk hump asgjo. Krejt bota, 7 miliard njerëz që me shkun gjihat, Allahu nuk fiton dhe nuk hump asgjo. Po krejt bota, heq as njan bot, mos ma gjeru. Allahu hump, kur gjo së hump. Kush hump, ne humbim. Kur të bëjmë probleme, gabime, ne humbim. Kur të bëjmë mira, kush fiton, ne fiton. Shumë bukur, thot Allah. Wa men gjahede fa innema ju gjahidu li nefsi. Aji cili bon përpjekje. Bon gjihad dhe bon përpjekje për vetë vete. Këtu kur e përmendi fjallin gjihad, nuk aludojt të gjihadin luft. Jam duke fol për epshin, për loj loj përpjekje që mundit me bo muslimani. Inna Allah le ghaniun anil alemin. Sepse Allah dhe shano, ma pasunik i sekret botë. Edhe ajeti tjetër për në fund, Allah dhe shano thot, kella bel të hibbun el agjile. O është e vërtet se nuk ka nevoj njeriu të shpejton këtë botë. Thot, vë të dhërun e lë akhira, edhe lini akhiretin pas, vë gjuhën jau me idhin nadire, pas të i thot, disa fitira dit do të shkëlqejt, ila rabbiha nadire, vë gjuhën jau me idhin basire, e disa fitira tjera do të jenë të zeza. Të dhunu e njuf ale biha faqire, duke menduar se ndjo një fatkeci shkatruësi u ka ndodhë. Dhe me thonë, në ditën e gjikimit, dhe të kemi fitira të zbukura, të zbukuruar, të bukura. Edhe dhe të kemi fitira të nzira. Edhe ne dhe të mendojmë që ata fitirë të nzirë që janë, Allah e lem farë problemi kanë. Kur gjanës ka? Po Allah i ka me nzimi të regu se këta janë tjerë, së janë me ju. Se në dënjën s'ka mbo sabre, s'ka mbo probleme. Thot, kella idha belegatit të raki, po kur vjen sekundi, me do shpirti, vëkile men rak, edhe pas në njëri u habidit, thot, kushët ardhë, vë dhënë në enë hëllë firak, edhe me ndonë që ka me shku, vëltefet i sak, o bisak, po, vjen Allah me Gjibrilin, ja me shpirtin, edhe ja, bajnë kamt. E ki pa ati që vdesi, ja bajnë kamt. Super. Janë reqin ato gishtat ja lidhin që mësi e si kështu. Kretve kanë me në lidhë, tak? Këtu në lidhin. Fitirën mësë të hapët goja. Sinje mësë të tjese, një qelë një mëshirë se fmit e tu, kur të hinë mrejna, ka 20 vjetë, kur të të shofin, me një sinjë qelë, me një mëshirë, ki vdek, hikë se papa u qu. Po, që të fmi që ki rritë, pasha Allahin po. Kanë me, a më vinë marë njënë, se me shabë babën. Aha një në kamë, si jo pas ka ba njënë. Po, se Allah thëtë. Wal tefet i sëku bis sëk. Kamët. Ila rabbike jau me idhin në mesak. Të gjithë të Allah. Fela sëddëka wala salla. E njëri ju që së falë, asë se ka dhënë sëddëka. Walakin këdhebe wa të walla. Mirë po ka rrejtë. Edhe e ka muhu Allahun, thumë dhehebe ila ehlihi jetë matta, pas të ka shku të familje vetë, të bom me një math. Aula leke fa aula, mirë po mjerë për ti, o mes besimtar Allah, thot mjerë për ti, thumë aula leke fa aula, thot mjerë për ti, o mes besimtar mjerë për ti. Të ndërshëm vëzër, janë disa jetë, por muslimant, vazhdojnë disa jetë, vazhdojnë për jo muslimant. Mirë po, vdekja, mos në kalon dhe valoj, së në mërë shpirtat dhe më muslimanve. U knasëm të vdekja dhe ne. Por atë shkak, se cili për nesh, ta luse në Allah, dhe lëshanë, që nëse Allah në sprovon me diçka që mund mi dalë kjash. Valoj, janë disa sprova, Allah o alem bi muradi, o dalim kjash. Isha Allah, ata që janë të sëmur i shëron, ata që janë në për burgje, pa drejtësisht të burgosur, inshallah Allah i liron, edhe të gjithëve së bashku në xhenet tash. Nëse nuk i ndini se i vazhdon. Pyetje. Selam aleikum, si e konsideroni ju vjedhjen e rrymës? Pa kur ma atë rrymë përgatit të gjitha ushqimet dhe pse nuk është shtet musliman? Pas kanë gustuar valla. Ha? Ani do ai çe ka dhon. Si e dha ai përgjigjen? A tha haram Allah? Mulla Bekiri tha Allah, Allah, ja, s'ka thon Allah. Mëlla Bekiri ka thonë haram, me siguria, po. Ja. Haram dhjetë. Haram, a vështë e këtë kapak bëhe dhe në diamë.
Heq jo haram, haram, valla. E ta që haram, sigur me lon namazin e me vedh rrimën, nuk o njësej. Me lon namazin o ma haram. Mi më shetë prindirit të shpia mës me lon, mës me dhon buka, lo ma haram. Do me thonë harami ka grada. Sigur halali dhe vepët e mira që janë grada dhe harami është me grada. E me vedh struj, o një loj harami, ama. Ej, shive, ajtë që ka bon këtë pjeti, valla se ne bëjmë halal, besi. O probleme, o probleme se firë privata t'kishqenë SM në vend t'ju kësa dhe vedhni po se na fikën vëlla t'u na vedh dërgjava na fikën t'u na vedh ama ajo firë privata ne kina shku e kina dërtu shtepin e reja po kishku luti kishku unë shtepi du sa hatri matësa po e thot një mjore të trap një mjore a kishku ki rritë marveshje po sikur unë jam mjeshtër ki ardë marveshje ki bon me t'andrejt shpijen. A ban me mi vetë mu palët, a s'ban me mi vetë. Haram, a me mi vetë palët. E parë, e vënës, haram e mja, si ki bo marë vetë, ti vetë kishku sahat ki lipë. A tërë vla, si dush me vetë, heke sahatin, dërze e vënës, a gjime fajlë, ti më bla, që më vërtikic, a gjira sim ti një bolë, s'pika i je, ja, Adana, Adana, sen Adana, po. Se që edhe në përshatër, me qiria edhe, halal, haram, neve s'na interesant. A ka dykush diçka tjetër? Pesdit, po. Valla të ka zhe drejtë këmë bo doa, u dhe se u frikësha më balan, të ishe Allah rruje me qatë gjematin tema tjeti. Por ti se dhja, a e këmë të këmë rogë, sa ti si shë falë të më. Unë këmë thonë veç për ato që i falën këtu. Po, ku falë është, diakinizme me ikë, në për gjamija tjera, shkon, ajde, ajde. Po që i të rëmë, mas për e kush? Ka u përlo me ubre të mërë. Unë e tia. Ti. Se po pra, tërës të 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 rita, këtë të bisha, se të shka më që e rëtë të partija, unë e teja me njëmë. Valoj. Nuk ma mërmejnë që i ka gjemat që kënë e së të dykunë në shkupic. Përëvët, partin anë. Ajde, ati, ti. Shumica e petrive këtu në bashkanë për nga pjesë për në në nga nga tjanë. Shumica e petrive në bashkanë. Nga pjesë. Unë të temi kë kjo apitë mu, jo unë të ishë të të më apitë. Nga të shumë që është një nga tjerë të bje, po.